Përshëndetje, në këtë tutorial do të njihemi me opsionin Content Aware nga Adobe Photoshop Creative Cloud. Për të aplikuar këtë opsion, fillimisht duhet hapim një foto. Pasi kemi zgjedhur foton, e afrojmë në objektin që duam ta heqim nga fotoja. Zgjedhim me lasso tool sa më pranë kornizës së objektit. Pasi kemi përfunduar zgjedhjen e gjithë objektit, shtypim butonin Delete nga tastiera. Sigurohemi të jetë zgjedhur Content Aware, shtypim OK. Për pak sekonda, rezultati final do të jetë objekti zhvendosur nga fotoja.